Ushtria zvicerane i ka dekoruar tre ushtarë me origjinë shqiptare, të cilët kanë shpëtuar jetën e një gruaje, e cila u rrëzua pranë kazermës. Gazetari Enver Robelli ka publikuar njoftimin e armatës zvicerane për dekorimin e ushtarëve Albin Ugzmaili, Harbin Hasani dhe Edmir Rrafshi. Në dekoratë thuhet se veprimi i ushtarëve ka çuar në stabilizimin e gjendjes së gruas, që më pas është dërguar në spital. Ushtarët i dhanë ndihmën e parë një gruaje që ishte rrëzuar pranë kazermës. Ata u ndërruan me njëri-tjetrin gjatë masazhit të zemrës dhe njoftuan gjithashtu policinë dhe shërbimet e shpëtimit. Ky veprim i menduar mirë stabilizoi gjendjen e pacientes, e cila më pas u dërgua në spital, thuhet në njoftim. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur të publikojë rezultatin e votave të ardhura me postë. Aktualisht në Mitrovicën e Jugut, ku gara ishte e ngushtë me Arian Tahirin e PDK-së e Faton Pecin të Vetëvendosjes, po prin me vota ky i fundit. Atje janë numëruar 25% e votave me postë deri më tani dhe Peci ka 58,27% apo 162 vota, ndërsa Tahiri 28,78% apo 80 vota. Kryetari në detyrë i Prishtinës dhe kandidati tashmë në balotazh për mandat të dytë nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës Përparim Rama ka marrë pjesë dje në protestën e organizuar nga veteranët në mbështetje të ish-ushtarëve të UÇK-së dhe kundër Gjykatës Speciale. I shoqëruar edhe nga djali i ish-presidentit Hashim Thaçi, Rama shihej i buzëqeshur, ndërsa në shkrimin e tij në Facebook ai shkroi se sheshi i Tiranës ka një zë. Sot ky shesh frymon me gjakun dhe nderin e të gjithë atyre që dhanë jetën për lirinë tonë. Sot ky shesh është zemra e kombit që rreh me një ritëm të vetëm, ritmin e dinjitetit, të kujtesës dhe të krenarisë. Në këtë shesh, përkulemi me mirënjohje para atyre që rroken pushkën për nder, për tokë, për gjuhë. Sot jemi bashkë për t'i dhënë zë asaj të vërtete që s'mund të heshtet, se lufta jonë ishte e drejtë, e pastër, çlirimtare, se gjaku i djemve e vajzave të UÇK-së është themeli i shtetit të Kosovës dhe forca e gjallë e qenies shqiptare në Ballkan. Nga ky shesh, le të ngrihemi një zë i vetëm, nder për luftëtarët e lirisë, krenari për bijtë e kombit, drejtësi për çlirimtarët, ka shkruar Rama. E ndaj pjesëmarrjes së këtij ka reaguar analisti nga Shqipëria Milaim Nela, i cili fotografinë e tij në protestë e cilëson si foto që flet sa 1000 fjalë. Tutje ai shkroi se kujt do t'ia merrte mendja se LDK-ja e Ibrahim Rugovës bie në llom kaq poshtë.